Le ta quajmë kështu, tani më me të gjitha masat nga ana efektiveve të policisë. Po, kemi në këto plane, është Zoti Berisha i cili sapo ka dalë nga Selia Blu, duke ju drejtuar kështu të gjithë protestuesve pjesë e kësaj proteste të thirrur nga ana e opozitës. Janë të gjithë këta simpatizantë dhe protestues në Selim Blu që kanë pritur Zotin Berishën për t'ju drejtuar bulevardit Dëshmorët e Kombit, pra si duket ashtu si kur ndërndodh gjithmonë e shoqërojnë Zotin Berisha. Aty ku janë të rinjtë FRPD-s me aty banderol, pra Burg Brother VIP, ndodhet kolegu Edison Vatnikaj, na përcjell detajet e fundit. Edison, sapo kemi edhe daljen e Zotit Berisha nga Selia, ashtu si